Mirëmëngjes të dashur shikues. Po fillojmë emisionin zgjaku këtu në studion e Fox News dhe do të fillojmë me pjesën e tij të parë që është pasqyra e shtypit përditshëm. Sot data është 17 prill, ditë e mërkurë. Fillojmë me gazetën Panorama. Gazeta Panorama hapet me titullin kryesor: Pronat me 7501 lame si do të ndahen tapit. Kreu i ri i kadastrës flet për procesin e regjistrimit të pronave me 7501. Lame e nisim regjistrimin e Bregdetit të Jugut. ATP ndan fondin për pronarët, emrat e përfituesve. Shkrimi vjen në faqen 32. Brokaj rrëfen i shemin e Enver Hoxhës në 84-ën. Pse vetvrasja e Mehmet Shehut ishte shkatërrim. Në një intervistë, mjeku i Enverit tregon për sëmundjen, si e gjeta në dysheme në gjendje kome, debati me Yusuf Kalon. Më tej në gazetën Panorama. Debati për luftën, agron Tufa hedh në gjyq Brahon për krime ndaj njerëzimit. Si nisi sherri për librin e ISSK që flet për krimet e partizanëve. Flet presidenti, Shtetet e Bashkuara dhe OSBE kërkojnë dialog. Meta, palët të mos shkojnë në buzë të humnerës. Reagon qeveria, Parlamenti holandez voton për rikthimin e vizave. Intervist me Cen Murataj, gjykata kërkon prova për vdekjen. Vëllai i Muratajt ishte si Robin Hood. Sërish me zjarrin e Notre Dame mbahet në këmbë, shpëtojnë thesari dhe veprat e artit. Shkrimi vjen në faqen 39, ndërsa opinionet vijnë nga Halil Rama me titull Rahman Parlaku një shekull në memorje, nga Luan Rama me titull Harresa shtetërore si ortakëri me banditët që grabitën në Rinës, dhe nga Artur Zheji me titull Përpos protestës duhet tash programi i qeverisë alternative. Kemi përfunduar me gazetën Panorama për të vijuar tani me gazetën shqiptare. Titulli kryesor: kompensimi i pronave 600 familjet që marrin parat. Përfituesit në Tiranë dhe në rrethe. Drejtoresha e Agjencisë Trajtimit Pronave publikon procedurën. 8 dokumentat që duhet të dorëzoni. Tokat e zëna nga informalet si ndahen 450 milion lekë. Holanda rikthen vizat Schengen për Shqipërinë. Vendimi final i takon Bashkimit Evropian. Arsyeja, rritja e kriminalitetit. Partia Demokratike dhe LSI thonë qeveria të reagoj, luftë fenomenit. Ka qenë pra një mocion i 5 partive parlamentare holandeze. Sërish me grabitin e Rinasit, Admir Murataj nga mësues në grabitës, vëllai Can Murataj, Robin Hood, guximin e tij e përdorën të tjerët. Vdekja e 47 vjeçarit, gjykata jep 2 javë kohë prokurorisë për provat. Raporti financiar, djegja e mandateve, kuvendi jep 2 paga shpërblim për ish deputetët e PD dhe LSI. Tituj të tjerë: Lek Tasi, artisti që e njohu persekutimin në diktaturë, shfaqen vizatimet e një jete. Nga zjarri në Notre Dame, 50 vetë në nënhetim dhe parashikimi e Nostradamusit për djegjen e katedrales. Modelja e njohur spanjolle në Prestige Resort, mezi po pres. Artan Lame, tokat në Bregdet, jasi do të realizohet procesi i regjistrimit. Dhe së fundi opinionet, nga Spartak Ngjela, eliminimi i të korruptuarve, interes rajonal i perëndimit. Nga Armand Shkullaku, ne e dogjëm vetë katedralen tonë. Kalojmë te Gazeta Telegraf. Holanda i heq vizën Shqipërisë. Parlamenti holandez votoi me 108 vota pro dhe 42 kundër për rikthimin e vizave për shqiptarët. Pas reagimit politikës shqiptare, qytetarët dhe emigrantët kritikat të ashpra ndaj kryeministrit Rama. E more Shqipërinë pa kufi me Europën, po e dorëzon të rrethuar me tela me gjemba duke në rikthyer radhët në ambasada. Një tjetër titull i rëndësishëm në Gazetën Telegraf.
Mos luani me gjakun e heronjve të kombit. Organizata kombëtare e dëshmorëve të dheut letër publike për Ruçin dhe Ballën. Mos mbani me paratë e popullit institucione që janë kthyer në shërbim të kolaboracionistëve dhe tradhtarëve. Dëshmorët e kombit do të mbeten të pavdekshëm, u thoni edhe deputetëve tuaj. Shërbimi civil kryqëzon qeverinë, keni larguar nga administrata mira në punës në kundërshtim me ligjin. Pasojat për shtetin 110 milion euro. Ish ministra Arta Dade duhet të largohet kryeministri Rama. Qeveria është e kapur në skandale. PS-ja të reformohet nga socialistët. Kryebashkiaku Veliaj, pas rekonstruksionit të konvikteve të Universitetit të Tiranës, bashkia prezantoi edhe kartën e studentit që fillon me 1 maj. Nga politika e ditës, Basha nuk do të ketë zgjedhje vendore më 30 qershor, anti-kushtetueshmëria me urdhrin e delegimit për Cakajn, Artan la me 80.000 leje legalizimi janë ende pa hipotek, qeveria prish në mënyrë të njëanshme 17 kontrata hidrocentralesh. Sërish me gangrenën PPP, PPP-t që do të zhvatin qytetarëve 176 milion euro. Qeveria do të jap koncesionarit për 3 inceneratorë në Elbasan, Fier dhe Tiranë 230 miliard lek. Reagon Bashkimi Evropian, planet i qeverisë rrezik për mjedisin, ja kompanit me pronar anonim. Ndërkohë, opinionet dhe komentet vin nga Engjëll Musai, drejtori i Gazetës Telegraf, me titull Për partizanët e luftës antifashiste nacional çlirimtare dhe ballistët e rilindjes, dhe Krenaria e Batalionit Atlantiku nga Harri Bajraktari. Këta ishin titujt kryesorë të Gazetës Telegraf, vjojmë me Gazetën Shekulli. Shekulli hapet me lajmin për propozimin e Parlamentit Hollandes për vendosjen e vizave me Shqipërinë. Debati i plot, votimi hap rrugën qeverisë për t'u drejtuar Brukselit. Në maj vjen delegacioni holandez në Tiranë, diskutohet edhe Kosova. Ilirian Celibashi vlerësoi idenë e paktit zgjidhja për mirë administrimin e zgjedhjeve. Ish kryetari i KQZ-s flet për shekullin, komenton disa nga pikat e paktit kombëtar të propozuar nga Kokdhima. Ndërkohë sërish me zgjedhjet, deklaratat, OSBE, SBA dhe BE apel për dialog palëve që të hyjnë në zgjedhje. Komenti nga Koço Kokdhima, Notre Dame dhe krokodilet Rama e Veliaj. Ndërkohë me temën e pronave dhe kompensimit, Toka e Zën aplikojnë 600 pronar për 455 milion lek. Dhe tjetra, kadastra ndryshon procedura regjistrimi i pronave në Bregdet. Can Murataj, flet vëllai i Atmirit, policia na përgjonte prej 2017-s. Monitorimi tarifat e studentëve për dieta, makina dhe zyra e policë. Monitorimi 6 mujor zbulon abuzime në universitetet publike, 0 lek për libra dhe kërkimet shkencore, vetëm 0.9% kanë shkuar për studentët. Titulli i fundit, Agim Janina, pushteti mund të ndalë veprën, por jo ëndrrën. Jemi tani me shqiptarja.com. Titulli kryesor, legalizimet, nis kompensimi i pronarëve, dokumentat që duhen. Bëhet fjalë për përfitues të një fondi 3.7 milion euro, personat përmendur nga vendimet e Këshillit të Ministrave 182 dhe 183 datë 4 prill 2019. Flet vëllai Admir Murataj, si u shndrua nga mësues në Grabitës. Këndi ekspertit si mund të hipotekohen apartamentet e pallateve pa dokumenta. Rama takon emirin e Katarit, nënshkruan disa marrëveshje, ndërkohë Hollanda kërkon rikthimin e vizave, por vendos Brukseli. Sërish lajmi për thirrjen e faktorit ndërkombëtar për dialog, SBA OSBE bashkohuni për reformën të gjitha partitë në zgjedhje. Shpërndësimet për punimet e gajsjellësit TAP, emra dhe kompensimi financiar, dhe dy titujt e fundit që do të citojmë nga kjo gazetë. Kryebashkiaku i Kavajës 10 tendera të dyshimt brenda vitit. Karta e studentit, ja 40 shërbimet që përfitojnë falas dhe me ulje.
Jemi tani me Gazetën Sot. Ilir Metaj tmerruar nga Amerikanët dhe drejtësia e re shpërthen në sulmen ndaj reformës dhe ndërkombëtarëve. Rreshtohet hapur krah PD dhe LSI. Presidenti rrezikon të fusë vendin në kaos, 5 krerë institucionesh pengi firmës së tij, Ilir Meta në luftë të hapur me qeverinë. Basha revolucion në Partinë Demokratike, paralajmëron se shumë nga deputetët që dojnë mandatet nuk do të kandidohen më, kërkon shtyrje të zgjedhjeve vendore. Dokumentet e Shteteve të Bashkuara, Italia pushtoi lehtë Shqipërinë fal ambasadorit dhe disa zyrtarëve shqiptar, ja emrat që braktisen Ahmet Zogun dhe refuzuan të arratisen me të. Pra pas skenat e verifikimit të kandidatëve të SPAK, antarët e KLP pajisen me certifikat sigurie, ja problemet e gjetura për prokurorët. Komentet dhe analizat nga Fatos Çoçoli, KLSH dhe vendimet gjyqësore kundër shtetit. Nga profesor doktor Ago Nezha, PD LSI, parti apo ushtri pushtuesish. Dhe nga Bledar Zyka, e kam ngrënë edhe unë nga ofertat e Vodafone Albania. Kemi përfunduar edhe me Gazetën Sot, jemi tani me Gazetën Dita. Dita hapet me një shkrim nga Shaqir Vukaj me titull Dosja ruse e Agron Tufës. Ish ambasadori shqiptar në Rusi zbulon të kaluarën e Agron Tufës, cili është pseudonimi që shkruante në kohën e studimeve në Moskë dhe kë spiononte ai. Arben Duka, mos guxoni të më vidhni dhe flamurin e krye antifashistit. Në brendësi, sapuni që nxori nga shtëpia gratë e Roskovecit, nga Entela Resuli. Paradoksi të ashtu quajturit planetit Nibiru, nga Përparim Zaimi. Një profil nga Halil Rama për Rahman Parlakun, generalin mbush sot 100 vjeç. Çfarë do të thotë vendimi i Hollandës për vizat me Shqipërinë? Vendimi i djeshëm i parlamentit, a do të pengohen realisht shqiptarët? Kush është institucioni që i vë vulën vendimit dhe çfarë thot qeveria holandeze për rezolutën e parlamentit? I biri i Maman Saliut më tregoni krimet e Timeti nga Arben Saliu. Gjon Buzuku dhe misteri i leximit të Shqipes është shkrimi nga Mojkom Zeqa. Kemi kaluar tek Gazeta Koha Jon. Titulli kryesor: Ti heqim vizën Ramës para se BE tua heq shqiptarëve. Të gjithë shqiptarët që kanë vuajtur me vite në dyert ambasadave nuk duhet vetëm të luten që propozimi i Hollandës të mos merret parasysh nga KE. Para se BE të marrë një vendim të tillë për të kthyer vizat me Shqipërinë, është koha që shqiptarët i heqin vizë qeverisë Rama që e solli vendin në këtë ditë. Presidenti Meta, nga një demokraci parlamentare kemi kaluar në një liderizëm arbitrar. Britanikja The Independent, presidenti Hashim Thaçi po hetohet nga gjykata speciale. Të tjerë tituj: Gramoz Ruçi, Italia partneri i Shqipërisë, në Champions League Ajaxi shkatron Juventusin në shtëpi. Justifikimi idiot i Ministrisë së Jashtme, fajin e ka klima politike në Holland. Arta Dade, majoranca duhet të gjejë një kryeministër tjetër, ndryshe kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka duhet të ngrihet një sistem i ri zgjedhor që të rrëzohet tranzicioni. Analiza nga Artur Zhej përpos protestës, duhet tash programi i qeverisë alternative, zoti Basha. Basha, data e zgjedhjeve do të shtyhet, zgjedhje më 30 qershor s'ka për të patur. Dhe titulli i fundit: Klajda Gjosha, vendimi i Hollandës dhe 2 raportet e Komisionit Evropian izolojnë Shqipërinë. Kemi përfunduar edhe me Gazetën Koha Jon. Vjojmë në Gazetën Tema. Titulli kryesor: Lesh kimiku përballë bashkillerit. Ekspozimi vetvrasës i opozitës prej akuzave kundër ministrit Leshaj. Pas protestës së 13 prillit, pikpyetjet dhe roli i ndërkombëtarëve. Rubrika Antena brenda familjes, Jari shpjegon problemet që do të ketë Luli me rikthimin e vizave nga Hollanda.
Rudina Dema, rrëfimi i vajzës së armikut të Enver Hoxhës. Editorialet Mero Baze, shpresat e Lulzim Bashës tek racistët e Holandës. Spartak Ngjela, akti naiv i Sali Berishës me të cilin eliminoi opozitën. Artur Ajazi, hija e doktorit nuk u bë kurrë hija e Lulzimit në PD. Dhe Ben Andoni, ne kriminalet e Holandës. Do të kalojmë tani nga gazeta Tema te gazeta Integrimi Organ i LSI. Titulli kryesor është një deklaratë për mediat, rikthimi i vizave, Klajda Gjosha, e pa precedent, Rama të gjej zgjidhjen. Rama të ndal arrogancën, Mehmet fyerjen dhe përçmimin që po i bën në mënyrë të përditshme Shqipërisë dhe shqiptarëve, të gjejë urgjentisht një rrugdalje dhe zgjidhje për këtë vendim, i cili do të mbajë peng të ardhmen europiane të Shqipërisë. Monika Kryemadhi, brezat e rinj duhet të dinë të vlerësojnë historinë e kombit, takimi me një grup veteranësh të luftës nga Batalioni Atlantiku. Koment, rikthimi i vizave, çfarë duhet të ndodh tjetër? Nga Shaban Sulçe. Luan Rama, harresa shtetërore si ortakëri me banditët që grabitën aeroportin e Rinasit. Ka gjithashtu citime të tjera nga Endrit Bremllari, Petrit Vasili, Kejdi Mehmetaj, Silva Caka, Përparim Spahiu, Vangjel Tavon, Ora Malaj, Edmond Panariti. Kështu kemi përfunduar edhe me gazetën Integrimi. Jemi me gazetën Standard. Titulli kryesor sërish në plan të parë votimi i parlamentit holandez. Vendimi i pa precedent. A do të rikthehemi para 10 vitesh. Holanda voton kthimin e vizave për shqiptarët. Ish ministria bën analizën. Ja që ndodhi më pas. Spaho, me kërkesën e Hollandës për vendosin e vizave, nuk ka hapje negociatash. Tritan Shehu thot, situata mjaft e rrezikshme. Vasili thot, të dënohen shqiptarët nga kriminaliteti i qeverisë. Vjoj mëtej, Meta, nuk jam president ambasadash. Zbatimi i reformës në drejtësi orientuar drejt emrave të përveçëm. Kriza është kushtetuese dhe e thellë. Dosier historik, Enver Hoxha, si i pushkatuam para reparteve partizane 14 ballist dhe legalist. Gropa e madhe pritet falimentimi i skemës së pensioneve, pse po shkojmë drejt një humnere. Batalioni Atlantiku, Kryemadhi, brezat e rinj duhet të dinë të vlerësojnë historinë e kombit dhe ta mbrojnë. Intervista e kreut Partisë Demokratike Basha, zgjedhje më 30 qershor nuk ka për të pasur. Si do të shkojmë te qeveria tranzitore? Mbi vendosjet, detajet e rishikimit, 80.000 leje legalizimi do të regjistrohen nga e para. Ka gabime. Zbulohen tenderat, Tirana pa ujë të pishëm, por 100 milion lek shkojnë për kompanitë që ruajnë ujësjellsin. Dhe së fundit, 2 opinione nga Armand Shkullaku, ne e dogjëm vetë katedralen ton, dhe nga Artur Zhehi, populli nuk është armiku, kujdes paletat dhe emrin General Leshaj. Jemi me gazetën Panorama Sport. Titulli kryesor nga sporti shqiptar, Kuksi Skënderbeu si finale, Mema, kupën e merr Tirana. Shehi jap se preferova veriorët. Gjoka do të kualifikohemi ne. Bardhë dhe blut janë një doppio sfidë me luftëtarin. Trajneri i kalojmë Gjirokastritët. Ndërsa titulli tjetër nga sporti ndërkombëtar, nga ndeshja e mbrëmshme për Champions League, Ajaxi çmonton edhe Juven. Allegri jap se u eliminuam. Sërish nga Champions League, Barcelona, Messi leksion Manchesterit dhe thumbon Ronaldon. Editoriali nga Besnik Dizdari, përse nuk gëzohen për rikthimin e vllaznisë. Sot prezantimi i trajnerit të ri të Kombëtares, pra paskena me Rejen, si e bindi Debjazi të merrte Kombëtaren.
Partizan Amerikan tani vendos fatet e superiores, të kuqt me titullin në xhep, por mund të diktojnë bjetesën dhe Europën. Kampioni Calja është përthen asnjë telefonat nga ministria. Dhe kështu kemi përfunduar edhe me gazetën Panorama Sport. Kërkojnë ndjes, është e njëjta gazetë, kemi përfunduar krejt pasqyrën e shtypit përditshëm për ditën e sotme. Pas një hapësire të shkurtër publicitare do të rikthehemi në rubrikën Tani flet ti. Mirupafshim së shpejti.